Trekambistë janë sulmuar dhe janë grabitur mëngjesin e sotëm në qendër të qytetit të Durrësit, në vendin e njohur si Valuta tek Sheshi Pranvera, nga tre persona të armatosur dhe të veshur me rroba speciale ushtarake, të cilët më pas janë larguar me një makinë të pajisur me fenelin policie. Ngjarja ka ndodhur sapo kambistët Raimond Çollaku, Arben Çuni dhe Hajdar Lala kanë dalë nga një bankë ku kishin bërë dhe tërheqjen e parave, që mendohet se është një shumë e konsiderueshme. Sipas të dhënave nga policia, kambisti Arben Çuni, i cili ka patur dhe çantën me para, ka mbetur i plagosur pasi u godit nga autorët me shkopa bejsbolli në kokë, sepse tentoi të largohej me vrap. Ndërkohë dy kambistët e tjerë, sipas policisë, janë sulmuar po ashtu me shkop bejsbolli, por nuk kanë pësuar dëmtime të shumta. Pas me jetë të kdera e fundit, ndodhet i shtruar dhe përmer mjekim njëri për kambistëve, i cili u dhunua sot mëngjes në një tentativ ku i grabitin një sasit konsiderosh me parash. Ai është Arben Çuni, i cili nuk përnoj të flisë për kamerat, pasi nuk ndjeje mirë nga anë shëndetësore. Mësohet se policia përpunon për kapjen e tre autorëve, të cilët me maska dhe me shkopa bejsbolli bën të mundur kapjen vjedhjen e kësaj shume ose grabitjen e kësaj shume të parash, që sipas policisë, edhe pse nuk jepet shifra, është tetë e konsiderueshme. Burime nga policia e Durrësit kanë bërë të ditur se tre kambistët ishin duke udhëtuar me një makinë tip Land Rover me targa angleze dhe xhama të zinj. Madje dyshohet se ka pasur edhe fenelin policie, me të cilën janë larguar me shpejtësi. Forcat të shumta policie janë vënë në kërkim të autorëve, të cilët ende nuk janë identifikuar. Madje sipas policisë, gjatë ndjekjes, autorët e grabitjes kanë përplasur dhe një makinë policie në Sukth, në kohën kur uniformat blu ishin duke ndjekur nga pas. Ndërkohë, kambisi plagosur është dërguar në spitalin e Durrësit dhe po merr ndihmën e nevojshme mjekësore. Specialistë të policisë po marrin dëshmitë e tre kambistëve të grabitur për të bërë të mundur identifikimin e grabitësve.